Do të flasim për procesin e vetingut në policinë e shtetit sot në hapësirën e intervistës. Ju uroj mirëseardhjen zotit Fran Rica, avokat. Kënaqësi që ju kemi në studio. Mirë se u gjeta. Sigurisht që është një proces i cili ka ngjallur disa debate dhe shqetësime njëkohësisht, sidomos pas publikimit të raportit të një grupimi të shteteve të Këshillit të Evropës, ku vetingu në polici konsiderohet ose cilësohet si një proces i padobishëm dhe që rrezikon të shkarkojë disa prej drejtuesve të lartë të kualifikuar. Ju në tërësi, si do ta vlerësonit këtë proces? Cila është problematika që keni evidentuar, sepse keni ndjekur edhe raste konkrete të punonjësve të shkarkuar? Unë studiova dhe raportin e publikuar, kuptohet, unë mendoj, jam në të njëjtin mendim që të gjitha gjetjet janë të drejta. Problematika e këtij ligji duhet parë në dy aspekte. E para në përmbajtjen e ligjit, pra problematikat që ka vetë ligji, dhe e dyta si është zbatuar ligji, do të thënë nga momenti i miratimit dhe në vim. Problematikat e ligjit tashmë janë të qarta. Sot nuk ka një afat kur do të përfundoj, ndërkohë që u konceptu si një veting që do bëhesht, pra vlerësim kalimtari punojësve të policisë që do të thotë do ishte një periudhë e përcaktuar për 12 muaj, mos gaboj, momenti i parë, pastaj kaloi pa afat, kështu që Komisioni i Jashtëm i Vetingut tashmë nuk ka një afat përcaktuar kur do të përfundoj. Kjo bie ndesh edhe me përmbajtjen e vet. Nuk dim se kur përmbyllet. Kjo bie ndesh edhe me vet përmbajtjen e ligjit, sepse punojësit që u rekrutuan në Komisionin e Jashtëm i Vetingut janë të punësuar në institucione të ndryshme, si Inspektoratin e Lartë Deklarimit Pasurisë në universitet apo në institucionet ku ato vinë, dhe atyre bile se ju është lënë vendet e lira të punës, dhe tani nuk dihet për sa kohë do t'i ruhen vendet e lira të punës në vendet nga kanë ardhë. Pra ka dhe këto problematika që nuk kanë bëjnë me përmbajtjen e ligjit. Problematika tjera ka ligji, unë mendoj që ka mangësi edhe nëse krahasohet, është bërë pak me nëzitim ligji, nëse krahasohet dhe me ligjin për vetingun punojësit e drejtësisë, ajo është më i, dhe më thënë, nga përmbajtja dhe nga procedurat është më i plotë, sepse ju krijon mundësinë subjekteve të vetingut nëse ato nuk gjenë dokumentacion të ndryshëm, dhe më thënë, ku kanë punu apo dokumentacion ligjorë që duen t'i përdorin si prova për të justifiku pasurina problematikat e tjera, lejon, ai ligjë lejon mundësinë që nëse sjell një vërtetim negativ, pra nga institucionet përkatëse që nuk gjendet këtë dokumentacion, atëherë kjo merret në konsiderat, kurse në ligjin e vetingut të policisë kjo gjë nuk është parashikuar dhe ka kriju problematikat mëdhaja, edhe për shkak të dihet se disa komisarat e policie dhe institucionet drejtori policie deri në vitin 97 u dogjen, nuk ka dokumentacion. Në ligjin e sotshëm për sigurimet shoqërore edhe pensionet e punojësve të policisë për llogaritën me pagën mesatare referuese. Pra për shkak se është duk dokumentacioni, nuk gjendet dokumentacion. Duke mos u gjendë dokumentacion për listë pagesat e punojësve të policisë për atë periudhë, nuk ju njihet në disa raste, nuk ju njihet si të ardhurat nga puna për atë periudhë. Nuk njihen të ardhurat tjera për fondin e solidaritetit të gjithë punojësve të policisë shtetit nga nëntori i vitit 1999 deri në fund vitit 2002 janë trajtuar me fond solidariteti. Nga përllogaritë që këmbohen, rezulton që çdo punojës policie në atë periudhë ka përfitu dikun tek rreth 2.5 milion të vjetra tara nga fondi solidaritetit, po ashtu ka përfitu rreth 500 mijë lekë vjetra, po themi edhe nga një vendim i Këshillit të Ministrave numër 137 datë 15/3/1997, pra rreth të dyja këto të ardhura nga shpërblimet, nuk gjendet aktualisht dokumentacioni në Ministrinë e Brendshme, sepse për shkaqe të ndryshme është zhduka i dokumentacion, dhe punojësve të policisë ju zbritën nga të ardhurat, nga analizat financiare të tyre kjo e ardhur, dhe disa mund të... Ju zbritët kjo shumë nga të ardhurat, dhe për këtë shkak, disa nga punojësve të policisë mund të skualifikohen, apo dhe jenë skualifikuar me këtë lojë arsytimi, se nuk justifikohen me të ardhurat pasurin. Pra ka një problematik që edhe vetë Komisioni i Jashtëm i Vetingut, ndoshta me bashkëpunimin e Ministrisë së Brendshme, duhet kishte zgjidhë që të njohë të gjithë subjekteve të vlerësimit,
Këto të ardhura, megjithëse nuk janë listë pagesat, këto të ardhura janë ekzistojnë një pjesë e mirë e urdhrave të Ministrit të Brendshëm, dhe nuk mund të thuhet tani siç thonë disa nga trupat e vlerësimit, që jo janë me firma të ministrit, jo janë, jo janë originale dhe në këto kushte subjekteve ju kanë kriju problematik shumë madhe. Pra, është rreziku që të skualifikohen është rreziku që punonjës të lartë pra të policisë. Për shkaqe jo për fajin e tyre, por për fajin e institucioneve shtetërore që nuk kanë dokumentacionin ligjor si punëdhënës për të ardhurat që ato kanë siguruar në vite. Mund të zgjidhet kjo problematik në vim apo është e pamundur tani të ndërhyjë? Unë mendoj që këto do një dashamirësi, jo dashamirësi, por një analizë të vetë trupave të vlerësimit, siç kanë dhënë një vendim unifikues që në fakt edhe siç e ka analizuar institucioni për Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim është nxjerr një vendim unifikues ekstraligjor, pa u mbështetur në ligjin material, me cilin çdo person që punoj subjekt që jep dorëheqjen gjatë periudhës që është në procedurë administrative të vettingut, quhet i përjashtuar. Pra nuk ka një mbështetje ligjore që ky person të quhet i përjashtuar, përderisa ligji ka mangësi, ato kanë nxjerrë një vendim unifikues që nuk ka mbështetje ligjore. Domethënë mendoj që gjykata administrative mund ta hedhin poshtë vendimin unifikues. Por në këto kushte, atëherë pse nuk nxjerrët, po themi një vendim unifikues që në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme duke administruar këto urdhra, të mos rrallaten gjithë punojësit e policisë. Por dihet se çdo punojës policie e asaj periudhe ka marrë këto të ardhura nga shpërblimet nga VKM-ja që citova, ka marrë këto të ardhura nga taksa e solidaritetit dhe këto të njihen tek çdo punojës policie pa i kërkuar dhe pa i sërëllatur në gjatë procesit hetimit. Deri më tani, nga 31 drejtues policie që kanë përfunduar këtë proces të vettingut, janë konfirmuar në detyrë 23, 4 kanë dhënë dorëheqjen dhe 4 janë përjashtuar. Komisioni i vlerësimit ka ecur me praktikën që nëse justifikon gjysmën e pasurisë e kalon vettingun. Ju si e vlerësoni këtë si praktikë? Po, kjo është praktikë e përcaktuar në ligj dhe për mu është e drejtë, sepse duke pas parasysh informalitetin në ekonomi, shumë punojës policie apo të personat lidhur që, apo të afërm të familjes, që në kuptim të ligjit bëhen personat lidhur, mund të kenë ushtrua aktivitet ekonomik në subjekte private, përsa ko nuk ka dokumentacion, ligji ka parashikuar që për shkak të mosjetjes së dokumentacioni të justifikohet, mjafton të justifikohet gjysmën dhe është praktikë e përcaktuar në ligj dhe për mua është i drejtë. Është një praktikë efikase, pra në është një praktikë që në kushtet po themi informalitetit të periudhës së pakut deri nga vitet 2000 apo edhe deri në 2007 për sa i përket transaksioneve me shitjen e pasurive të palueshme, kjo praktikë është e drejtë. Pas viteve 2007, për mua nuk ka vlerë. Ka ardhur një propozim nga Këshilli i Evropës që procesi i vettingut bëhet me kontrole periodike të integritetit gjatë kohës të ushtrimit të detyrës të punonjësve të policisë. Si do ta vlerësonit këtë si praktikë? Është efikase kjo për Shqipërinë? Ne kemi një institucion policie, shtetit ka institucion që është struktura shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave, institucion të cilit me ligj është ngarkuar edhe zhvillimi i vettingut për pjesën e niveleve të mesme dhe poshtë policisë. Pra gjithë pjesën përveç niveleve drejtues që do të vetohen nga Komisioni i Jashtëm, gjithë pjesa tjetër do të vetohet nga SHQBA-ja. Në këto kushte, si pas meje, duhet, absolutisht në jam dhe akord, por duhet të ecet ndoshta me analizë risku dhe me informacione. Nuk ka nevoj që të vetohet një punojës policie që është roje objekti gjithë jetën e ti dhe qëfar do t'i vetosh ati punojës i policie. Vetë qëllimi i ligjit është që të vetoj, pra të verifikoj pasurin e palishme që mund kënë vënd punojës të policisë apo ka bëhë korupcion. Po bëhet fjalë për postë drejtuese të larta. Po, jo, mund të jenë dhe punojës policie të nivelit zbatues, që për shkak të funksionit dhe kontakteve që kanë me publikun, mund të kenë problematika, domethënë mund të kenë dhe veprime korruptive, pra dhe mund të verifikohen me pozicionet e punës. Por jo çdo pozicion punën nuk mund të fusish në vetting 29.000 punojës policie, pra disa punojës policie që s'kan. Nga këta 9.000, cilët
cili do të ishte ky numër që ju sugjeroni që duhet kalojnë në veting, duke përjashtuar këta punonjës? Tani nuk mund të them një numër, por ka punonjës policie. Unë mund të thoja, për shembull, janë si ma struktura. Për shembull, dihet në policinë e shtetit që kanë më shumë kontakte me publikun, me mundësit për të korruptuar, janë punojës të policisë rrugore, po themi, aku diun, punojës tjerë që merët me hetimin e kështu, dhe në të kuadrë, ndoshta, po themi, mund tjetë një numër i prafër, si pas opinionit mim, ndoshta dherën 2.000 veta, 2.000 punojës policie, që mund t'i nënështroshin t'i vetingu, por jo 11.000 punojës policie që janë sot, është jo efektive, e pa përshtatshme dhe pa nevojshme, dhe nuk arrinë qëllimin për të miratu këtë ligjë. Unë nga raporti i Institutit për Demokraci në Dërmetësim, pash një analizë që ato thonin që në relacionin e projekt ligjit, nuk jam i sigurt, apo analizën para prake që këshën bë, Ministria Brendshme në atë ko, në 2017, arritën në konkluzionin që për të bindë, pra, për të miratu këtë projekt ligjë, dhe thonin që policia, dhe më thënë, ka problemet të mdhaja me krimin, me korupcionin, me formimin profesional, dhe kjo që në impact, në ulljen e impaktit në publik dhe në, si më thënë, nuk ka siguri për të luftu kriminalitetin. Tani nuk di këtë besojmë. Atë anketimin që institucioni policisë në atë kohë thua që është më i besueshmi në publik, apo këtë relacion të brendshëm që pas këshin thënë që policia është korruptuar me problemet e tila dhe duhet miratu këtë ligjë. Pra, unë them që në fillim të këtë ligjë, dhe më thënë, është një tip eksperimenti që nuk do ketë produktivitet dhe efektivitetin e nevojshëm për të arritë qëllimin për të pas një policy, dhe më thënë. Duket sikur është një proces që ecën shumë nga dalë, nuk e di në gjykimin tuaj, me këtë mënyrë të vepruarit, të vlerësimit, filtrimit e efektive të policisë, sa ko do të duhet? Dhe përse janë këto nga dalësime? Janë burojnë nga vetë ligjin, nga problematika e tia, apo nga zbatimi? Jo, unë mendoj që këto burojnë, e para, unë them që antarët e komisionit jashtë të vetingut nuk kanë asë një nëzitim se të rendin për të mbaru sa më shpetë, për themi, ndoshta në gjuhë këshu, sepse aty nuk kanë një afat saktuar, janë në i punë, do të bëjnë atë punë si mas procedurës të tyre. E dyta, unë do të rekomendoja, duhan, atyre për të shpejtu, duhan, veprimin e tyre, veprimin e procedurat administrative të përfundimit të vetingut, duhet të marrin në konsiderat, në kuptim të kodit procedurës administrative, aktet zyrtare që ju kanë vënë në dispozicion vetë subjektet e vetingut. Pra, subjektet e vetingut ju vënë në dispozicion shkresa zyrtare për të ardhur nga paga, për informacionet e tjera për pasurinë, dhe shkresa zyrtare që lëshohen nga institucionet publike janë akte zyrtare dhe mund të kontestohen vetëm për falsitet. Nuk është e nevojshme që ato për çdo shkresë që bëjnë punojës të policisë që paraqesin, ato të tregohen mosbesues edhe të fillojnë të verifikojnë nga para. Kjo është një procedurë që zvaritet kot për mua pafundësisht, përsa ko që një shkresë zyrtare goditet vetëm për falsitet për përmbajtjen e fakteve që ka. Nuk mund të aludosh ti që kjo është e vërtet dhe unë të bëj një verifikim tjetër. Po, përse një këtë dyshim ka që madhë për verifikimin e këture dokumenteve? Po, këtë ato kanë ndjekte standart për mund të pa nevojshëm. Sepse vërtet ligji i ka lanë hapsirë punojësit të paraqes apo mos paraqes dokumentacionin, sepse këtë do bëhë gjatë administrimit të gjatë jetimit. Por, përsa ko që kjo që këto dokumentacione paracitën si provan nga subjektet, atëhere këto do të meren për bazë. Dhe vetëm në rast të dyshimi, apo në rast të një analize kryohet dyshimi që këto nuk e në vërteta, pasaj ato kanë gjithë të drejten të bëjnë verifikimit e tyre nëse daljen pa vërteta, të kryin dhe mund të bëjnë dhe kalzime penale për punojsin. Po jo të kryin të një masivisht verifikime paralele me atë dokumentacion që është paracit. Dhe kjo dhe të thënë kryon problematikë. Unë doja të evidentoj një problem që është evidentu dhe në raport sa i përket procedurës seancave publike. Në seancat publike, trupat e vlerësimit për para seancës publike në kuptim të ligjit do t'ju venë në dispozicion. Janë dispozitat ligjore dhe këtë ligjit material për atë vetingut në 150 dhe në 127 i kodit procedurës administrative, që subjekti ka të drejt që të njihet me gjithë provat dhe me raportin e përgaditun nga relatori qeshjes. Êshtë një qeshje që ishte evidentu me drejt edhe në raport. Faktikisht nuk paraqitet një reacion para prak, që në fakt në ligj nuk është i parashikuar,
Pastaj, ai raporti përfundimtar që paraqiten në seancë dyqimore, në momentin e paraqitjes së raportit para prak subjektit paraqesin prapësimet e tyre apo shpjegimet për të kundërshtuar gjetjet e para të komisionit dhe në këto rrethana nëse gjen prova, paraqet edhe prova tjera dhe pjesërisht apo ndoshta edhe në një pjesë shumë të madhe të raportit para prak përmbysin rezultatet financiare që ishin paraqitur në fillim për shkak të provave të reja që u paraqiten. Por trupat e vlerësimit nuk është teknike kjo që diskutoj, po ta mbyll, trupat e vlerësimit nuk jau bëjnë prezent të raportin përfundimtar subjekteve. Dhe si pas meje, duhet kjo është një procedurë jo drejt, sepse duhet që të, subjekti pra, e ka ligjit të përsaktuar të njihet me raportin që do të e plot që do të prezentohet në seancë dëgjimore. Është kërkuar dhe, kjo nga subjektet para prakisht? Po, unë doja të bëja, një ftesë ndoshta për subjektet, ndoshta duket sikur i orientoja unë që të marrin mbrojtës, pjesa më e madhe e subjekteve të vetingut në drejtësi janë jo pjesa më e madhe, por janë prokurorë gjyqtarë që kanë jetë të tërë, formim juridik të gjitha dhe shpeshherë disa nga ato i kemi parë që marrin mbrojtës. Qytetërisht një pjesë e punojësve të policisë, të gardës së merat, nuk marrin mbrojtës, pra nuk marrin persona që t'i përfaqësojnë, duke mos njohur këtë fushë, atyre mund t'i ndërtohen të drejtat sepse edhe trupat e vlerësimit duke mos bën një mbrojtje efektive, kanë më të lehtë ta skualifikojnë apo nuk kanë detyrë ato që të gjejnë provat, barën e provës e kanë subjektet. Pra kjo është edhe një ndoshta një padijeni e ligjit nga vetë subjektet që nuk e kërkojnë të. Por në fakt është një gjë që duhet kërkuar, është e drejtë ligjore. Zvarritja e procesit, a sjell trysni në punën e përditshme të punojësve të policisë? I tërë procesi për mua sjell një trysni, sepse punojësit e policisë që përballen me krimin, që niset një operacion, një punojës policie, që nuk e din, ne dim tashme se shumë punojës policie kanë humbur jetën, dha e ka kokën mbrapa për të pa si do dalë të vetingu, si do ndalë logoria e pasurisë babajt, sepse do të shikoj dhe pasurinë e babajt, do të shikoj dhe pronat të personave të lidhur. Pra, është një trysni, pa afate kohore, që rëndon bi psikologjin e punojësve të policisë dhe pa sigurinë e tyre, nëse do jenë nesër apo nuk do jenë në punë. Dhe kjo është një gjë e dëmshme për mu. Ajo që sugjerohet ndër të tjera në raport është që rekomandohet që të merren masa për të siguruar në një farë mënyrë më shumë stabilitet në pozitat e larta në polici, pavarësisht nga konteksti politik. Si mund të arrihet kjo? Atëherë, si pas me problematika, unë pash një kandi, ndoshta në nivelin e ullë të raportit, pash një pasaksi, sepse thoshte që ministri nuk duhet të hyjë, nuk duhet të nivellet të mes me drejtuese nuk do të emërohen nga ministri. Nga drejtori përgjithshëm? Jo nga ministri, po nga drejtori përgjithshëm? Jo nga ministri, nga drejtori. Ligji në fakt e parashikon që emërohen nga drejtori përgjithshëm dhe fakti është i tillë që ato emërohen nga drejtori përgjithshëm bazë ligjit. Problematika është që sa i pavarur është drejtori i përgjithshëm të bëjë këto emërime, kur në kriteret për shkarkimin e drejtorit përgjithshëm është një pikë që thuhet për shkak performancës së ulët, ai në çdo moment mund të shkarkohet nga ministri. Pra me propozim për ministri shkarkohet nga kryeministri. Ky është një term shumë i përgjithshëm dhe kjo performancë e ulët nuk ka, si më thënë, standarde të përcaktuar kush është performanca e ulët apo indikatorët me të cilët duhet matë kjo performancë. Dhe në këto kushte, çdo drejtori i përgjithshëm është i rrezikuar nga një ministër, po themi, për të shkarkuar nga detyra dhe kjo nga ky moment bie pavarësia e drejtorit përgjithshëm, që ai të ketë mundësi që vetëm zbatim të ligjit dhe të një strategjie, domethënë të tij, të stafit që ai drejton, të ndjek procedurat për emrimet, për planet e veprimit e merat, për një polici efektive me radhë. Dhe në këtë mënyrë krijohet një varësi. Pra kjo për mua është problematika kryesore. Nëse zgjidhet kjo, do jetë një drejtori përgjithshëm i pavarur, po themi, domethënë jo lehtësisht i shkarkueshëm dhe në këto kushte të përzjedhin një drejtor të përgjithshëm, do thënë, që plotëson gjitha kriteret ligjore dhe krijohet një farë pavarësie. Dhe ai ka kompetenca pasaj për të për gjithë emërimet. Ligji, do thënë, për mua është nuk është ka ndonjë problematik, por nëse do të rregullohesh kjo, mund të kishte një pavarësi më të madhe policia e shtetit. Në këtë proces të vetingu, duke qenë se jemi në prag edhe të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, shihni sa mund të ketë ndonjë ndikim politik? Kjo varet nga shumë faktorë, domethënë e para nga varet edhe nga integriteti i punojësve të policisë,
fatkesisht në mund të përdoret në këtë kuptim e kisha, mund të përdoret vetëm. Fatkesisht në gjitha kohët kemi patur punës policie që për shkak të integritetit apo përkohshmërisë, duke menduar që janë të përkohshëm në atë punë, te kalojnë, si më thënë, parashikimet ligjore edhe mund të përdoren. Pra, kjo është varet nga integriteti pra, i vetë punojësve të policisë. Ato duhet mendojnë që mbi gjitha është ligji dhe jo partia apo pushteti radhës, domethënë, dhe kjo duhet konsolidonte ato dhe parandalonte këto që thatë ju. Në fund, në përmbyllje të këtij procesi, besoni se do të kemi kuadrot e kualifikuar pra punonjësit e policisë të kualifikuar brenda sistemit dhe do të jenë gjithë ata që kanë abuzuar ndoshta apo kanë kryer akte korrupsioni jashtë? Mendoj që policia e shtetit ka mjaft kuadrat kualifikuar që i kanë dedikuar gjithë jetën e tyre këtij shërbimi me ato trajtime të pakta financiare dhe gjitha mundësitë, por unë nuk e mendoj që ky ligj do të arrijë këtë qëllim që të pastrojë, sepse ligji do binë, si më thënë, mund të skualifikohen disa punojës policie dhe për ndonjë gabim të vogël që ato kanë bënë në deklarimin nga mungesa e njohurive, apo nga mungesa e mbrojtjes, apo për ndonjë arsye tjetër, pra nuk do të jetë ky filtri që do pastroj policinë nga... Faleminderit, faleminderit zotërisa për analizën tuaj në studion tonë.